Efekti Dunning Kruger Pse disa njerëz mendojnë se janë ekspertë për gjithçka? Të gjithë mendojnë se janë ekspertë në gjithçka, të cilët duan të thonë gjithmonë fjalën e tyre, sidomos gjatë kësaj periudhe. Një ditë bëhen virolog, një ditë epidemiolog, apo ekspert të fushave të tjera. Ndryshe, quhet efekti Dunning Kruger, një lloj psikologjike që mashtron mendin atyre që din më pak dhe mendojnë se din gjithçka. Ky efekt shpjegon se në mendjet e njerëzve të tillë shkaktohet një shtrembërim njohës që i bën ata të besojnë se përkundrazi janë shumë kompetent. Ata gjithashtu vënë në dyshim dhe fjalët që mund të thonë njerëzit që janë ekspertë në një fushë të caktuar. Sa më shumë të ignorohet një gjë e tillë, aq më shumë besohet se mund të flasim me këto kompetenca. Idetë pakta që kanë i shprehin me besim dhe madje flasin sikur bazohen në prova, edhe pse nuk mund të ketë asnjë bazë shkencore. Nga ana tjetër, njerëzit e aftë e vënë në dyshim veten e tyre, pikërisht sepse janë të vetëdijshëm se sa të komplikuara mund të jenë gjërat. Psikologjia e masave shpjegon se pse kjo dukuri është kaq e përhapur. Ekziston një fenomen i quajtur imitim masiv, i cili shpjegon se kur një grup njerëzish bëjnë diçka, atëherë dhe individët e tjerë e mendojnë si të drejtë të bëjnë të njëjtën gjë. Me fjalë të tjera, kur dikush e që shumë një ekspert flasin për tema të rëndësishme, atëherë ai do të bëjë të njëjtën gjë.